A do të shfaqeshit sërish nudo nëse do t'i ofrohej një rol filmi, ashtu si që keni qenë të këbjeshkët e namura? Të bjeshkët e namura kom qenë topless, nudo asë njëherë, do me thonë ka qenë vetëm pjesa si për me. Nëse ajo skenë do të arsyetohej me diçka që do duke bukur artistike, që nështë ata që vërtet e shikojnë filmin, ka me qenë pjesa e fundi që kanë me shiku, po pa problem.